Kryeministri Edi Rama ka njoftuar në llogarinë e tij në Facebook se nga 1 korrik do të nisë aplikimi xhopave për çeset e plastikës. Prandaj për gjithë shqiptarët që janë atje dhe që tashmë edhe vizitat edhe të tjerëve në Shqipëri janë të shumta, duhet të dinë që nga sot do të paguajnë për këto çese apo edhe do të minimizohen përdorimet e tyre. Pra, përveç laurës që pagonin hyrjet në Shqipëri, keni kujdes për përdorimin e çeseve plastike atje nga sot për shkak se mund të shqiptohet dënim. Për ju, për gjitha bizneset, normalisht kjo vlen ma shumë ata cilat e përdorin këtë po, dhe dihet që çeset e plastikës janë, themi, produkti kryesor i ndotjes së ambientit, për shkak se kërkohet pothuajse qindra, në mos mijëra vite për të degraduar, pra për të shkatruar natyrë, kështu që për këtë temë, edhe Kosova ka pasur disa hapa për cilat duhet flasim me mësafirin tonë tëftuar që kemi paranëruar sot, është Valon Raka, drejtor eksekutiv i Organizatës për Mbrojtjen e Mjedisit, Gjethi, Mitska në studio. Valon. Mirëmëngjes. Faleminderit. Atëherë, hymë këtë temë duke pasur si shkak lajmen që vjen Shqipëria nga sot, në fakt ata ndalojnë me legjë përdorimin e çeseve plastike, nisin me biznese, si domos, sepse biznesi e bën shpërndarjen e tyre, sepse njerëzit nuk i prodhojnë ato. Por që janë shumë të dëmshme për ambientin apo jo. Po. Shqipëria do të jetë vendi i parë në Evropë i cili në mënyrë drastike do të ndalë përdorimin e çeseve plastike prej 0.7 mikron, nëse nuk jam gabim. Kjo është një hap shumë i mirë, sa i përket perspektivës mjedisore, nëse organizatje qeveritare natyrisht që përkrojnë gjë iniciativë që është mirë të mjedisit. Ata kanë treguar guxim të madh këtë aspekt, por arsye se kjo do të ndikon po ashtu edhe në bizneset lokale dhe në mënyrën e jetesës gjithashtu. Edhe në shtrejtim besoj, sepse plastika di që është pak më lirë, po kjo nuk mund të arsyetohet me koston që mund të ketë një çese plastike me jetën tonë, përdorimi tyre. Natyrisht, dihet se një çese plastike jetën e përdorimit të ka shumë të shkurt, kurse efektet janë shumë afatgjata. Po, ju përmendët që do të ketë, le themi, ndryshime edhe të mënyrës jetesës, edhe do të vrejet ndryshimi edhe në biznese. Ku mendon se do të jenë ato pikat kryesore që do të bëjnë të ndryshime? Pas parë njerëz pak të djenë konfuz kështu si do t'i bartin modrat që da t'i blenë shqitore, si do t'a përdorin, stili jetesës do ndryshon krejtësisht, natyrisht do t'jetë shumë mirë për mjedisin, mirë po, si çdo gjë e re, edhe me kohë do të njerëz do të mësohen. Mirë, për mbetur të Shqipnia dhe pak për të kaluar pasaj si çfarë po bëjmë ne, është e vështirë sipas analizave që ju bëni thjesht të merret një vendim aq drastik, ne e quajtëm drastik, sepse ndalon krejtësisht. Ne dim që shumë vende, i përmendëm edhe me medianën më herët, kanë bërë si lloj stimulimi mos përdorimin e tyre, që shkon në vetëdijsimin e qytetarëve më shumë, për shembull blerjen e çeseve të najlonit ose të plastikës në përmarkete me një çmim kogja të majmë në Perëndim për shembull. Po natyrisht nëse bëhet për shembull një pagesë sa do të jetë simbolike, ajo ngrit vetdijen dhe natyrisht që e ul përdorimin e tyre. Mirë, po nëse përdoret kjo mënyrë drastike, do të ketë pasojë të cilat natyrisht shumë njerëz do t'i ndjejnë. Ne si organizatë jo qeveritare jemi për një zhvillim të qëndrueshëm, jo për një zhvillim ad hoc. Mendojmë se është mirë në të mirë të mjedisit, mirë, por do të ketë një plan të shqyrtuar mirë për ta bërë një plan, si themi, një vendim të tillë. Qeveria jonë, nëse e dini, ka marrë disa hapa. Jo vetëm kjo qeveri, por të kaluarat, mirë, por kjo është pak më proaktive në aspektin mjedisor. Ne kemi bashkëpunim me gjitha si të themi dikasterët e qeverisë në mënyra të ndryshme, jemi pjesë e shumë grupimeve, po ashtu edhe shoqëria civile në Kosovë shumë aktive në këtë mjedis. E kemi pas një udhëzim administrativ në vitin 2013, i cili nuk është zbatuar kurrë, mirë po më vonë kemi pas edhe një konferencë apo një projekt të një organizatë qeveritare nga Ana Morava, e cila e ka bënë farë lloj hulumtimi në atë aspektin se si do të ndikojnë çeset e plastikës në biznes dhe natyrisht mjedis. Kurse Kuvendi i Kosovës ka bërë ndalimin e përdorimit të shishe plastikës dhe gota plastikës, si që dim. Për vete ata? Po. Për deputet? Për deputetet. Vetëm, mërkosh një iniciativ e mirë, ne i përcjellëm këtë gjona. Po. Kemë pasë bashkëpunim me zonën Fitore Pacolli dhe jemi konsultuar se çka duhet të bëjmë. Momentalisht ata janë në fazën e implementimit një, si temë, një strategji, një hulumtimi, në të cilin ne do të vendosim si shtetë se ku do të shkojmë. Ne kemi formata se dikun vitin arshëm e një janar do të bëhet një loj, si temi, takse, ashtu në mjë,
një lloj takse me cilën do të kufizohet përdorimi i qesës plastike. Pra, ashtu është thënë edhe nga ministria që nga janari të gjitha qeset plastike në Kosovë do të jenë me pagesë. Edhe po ashtu është raportuar edhe se le të më zgjetur një gjuhë përbashkët edhe me shitësit dhe me bizneset të cilët janë shprehur pro le të themi kësaj takse dhe madje di se kanë kërkuar edhe që çmimi të jetë sa më i lartë në mënyrë që kufizohet edhe marrja e tyre pa nevojë. Të informohet janë krejt sakta. Faleminderit. Natyrisht që do të ndikoj shumë në vedijen edhe në përdorimin e kufizuar çese plastikës. Një çast i tillë edhe ka Republika e Maqedonisë Veriore, fqyrin i parë atje në jug. Nuk e di sa ka qenë suksesshëm, po ata kohë më parë vetëm se e kanë bënë një të themi një rregullim të tillë. Edhe i kanë rregulluar të ligjet. Ne duhet po ashtu legjislacionin ta rregullojmë së pari para sa të vendosim që të shkojmë me ndonjë hap konkret. Po, jam optimist se do të bëhet diçka në këtë drejtë. Po. Të ne, po besoj që nëse shojmë e pagesë, duhet edhe kualiteti qeseve të përmirësohet, për shkak se kjo është problemi kryesor, kur njerëzit nuk mund ta përdorin njëjtën qese të kualitetit të dobët çfarë është ky. Natyrisht. Nëse kualiteti i qese do të ishte më i mirë, po besoj që njerëzit do t'i ruanin ato dhe do t'i ripërdornin disa herë, të paktën kështu do të kufizohej edhe përdorimi i tyre në sasi më të vogël sa që përdoret sot për shembull. Ato i hipen falas, por kualiteti i tyre është zero, po thonë se zero. Nuk ka rinë as deri në shtëpi. Por dëmi që dëmi do dëmi është shumë, shumë i madh. Natyrisht, Kosova përveç se ka kapacitete në prodhimin e këtyre çesave, ka kapacitete edhe në riciklimin e këtyre çesave. Këto ekzistojnë në Kosovë, ne kemi bërë hulumtimin tonë dhe kemi bashkëpunim të ngushtë me disa prej me njërin prej fabrikave e cila është në rajonin tonë, aty është fabrika Rex dhe bën riciklimin e çesave të plastikës për tregun evropian. Problemi është si ti mbledhin. Nëse ngritet vedia, arrim ta krijojmë sistem të riciklimit, edhe pastaj arrim t'ja shesim kësaj kompanie, problemi kishte më zgjidhur. Që temi një pjesë e modhe probleme, vetëm se kishte me ozgjidhë. Në fakt, nuk do t'jatë letë për mbledhja tyre, grullin tyre, kjo shumë problematike. Fortuna që ndodhin Prishtinë para disa ditëve, unë kom pa qese shumë në qiell, po me qindra metra largë, lartë tokën, su që unë ngritën ato menjerë, dhe kjo ishte një pami shumë, përveç dame që ishka këtë natyres, ishte edhe një pami shumë e keqe, sepse njerëzit nuk kanë shumë kujdese ku i hudhen ato. Mirë, qëfar është duke bërë organizata juaj në këtë rafsh, dhe thot, a jini, ju thot që kini takime me organet gjeqse të kuvendit Kosovës, që normalisht inicojnë dhe hartojnë ligje, por qëfar tjetër, dhe thot, a kini do një projekt vedisimit njerëzit paktën me përdorimin e këtyre produkteve cilat i të piquajmë janë të jo të degradushme. Po, organizatë jo ka qenë proaktive në rajonin tonë se përket kësaj, si temi kësaj, problematike. Para së gjithash, ne kemi bërë një projekt, kemi bërë një lloj hulumtimi, dhe kemi bërë projektin e caktum, ku kemi planifikuar që të bëjmë reciklimi. Problematika kryesore, thembra akilit është financat. Por asyje se, e nëse bëhet komplet sistemi, kryot sistemi i menaxhimit mbeturinave, apo sistemi integruar menaxhimit mbeturinave, me gjitha të, kjo kushton shumë, ka një kosto shumë të mirë dhe pa një subvencionim të një entitetit tret, si temi, po e gjumi krej qeverijes, dikush do të ta financoj këtë, nuk mund të bëhet. Ose fonde ndryshme? Fonde ndryshme, për momentin nuk ka në levizin a drejtim, mirë po në transferit, nëse kemi informata për këtë agendën e gjelbër evropiane, nëse jemi proaktiv në atë lëmi, ne definitivisht mund të marrim fonde, shpresojmë se mund të marrim fonde prej bashkimit të Evropian dhe prej qeverisë tonë, që ta bëjmë një lloj sistemi në të cilin bëhet mbledhja e këtyre çesave dhe pastaj riciklimi i tyre. Nuk është një gjë e pamundur, ne e kemi bënë. Do të kërkohet seriozitet ndoshta për ta dëshmuar. Definitivisht duhet njerëz të ketë njerëz profesionist kësaj lëmie, njerëz vullneti të mirë. Ne kemi bërë hapat e parë, kemi bërë hulumtimin tonë, e dimi saksisht se sa prodhohet, sa konsumohet, sa hudhet në mbeturina, është një sasi kështu voluminoze, mirë po në kilogram është pak. Qa do të thotë kjo? Kjo do të thotë se nuk është profitabile për momentin. Do të ketë një incentiv tjetër që ti, si temi, financojmë këto kompanitë sa të mire me reciklimet të në. A shumë i bie që nëse ne synojmë të pastrojmë nga qese dhe plastikës, të themi, këtë rast me që e përmendim
sepse nuk jemi vetëm qeset plastike, plastika përdoret në shumë produkte, dhe kostoja është e lirë, prandaj njerëzit vrapojnë shumë pas këtyre produkteve, nuk kam faj. Po sa që kostoja prodhimit është shumë e lirë, krahasim me koston e reciklimit. Pikërisht. Atëherë i bie që kjo duhet të jetë në vullnetin e, ose të jetë në politikat shtetërore, për shkak se nuk është profitabile në farë formë, bizneset nuk do të mund, ose nuk kanë interes që ta vëjnë gjë të tillë. E vërtet. Ajo që ka ndoshta do të ishte më e lehtë dhe më e lirë edhe që mund ta bëjmë të gjithë si shoqëri është vetëdijsimi, sidomos si moshave të reja, i fëmijëve, çka mundemi me bëj gjithë secili në rrethin tonë të ngushtë familjar, edukatorët në qerë dhe në mësuesit në shkolla dhe gjithçka tjetër, që të nisë le të themi kultivimi i një kulture të tillë, qysh nga mosha e hershme. A mendoni se ka një politikë të tillë në vendin tonë apo është e nevojshme? Vendin tonë natyrisht nuk ka. Ne e dimi, ne bëjmë si të themi iniciativa individuale si shoqëri civile apo si prind. Herpashershme, madje. Herpashershme, ad hoc, që atë janë ndjekur kufizuara, janë ka si të kemi ngritjet vetëdijes, por arsye se ne e përcjellim atë zhvillimin tonë shoqëror, ka ngritjet vetëdijes, jemi në fazë tjetër, standardet jetesës vazhdimisht është duke ngritur dhe kjo natyrisht vjen edhe ngritja e vetëdijes për arsye se ne dojmë një cilësi të jetë më të mirë. Siç e thek ku kjo zonjusha, me të vërtet duhet fillojmë që nga shkolla fillore apo pse jo edhe nga edukimi qerdhet, edukimi parashkollor. Në familje veçanti, prindrit, janë model. Definitivisht do të jemi model. Fëmiu e shef përdorimin e jo të duhur të produkteve të plastikës nga vetë prindrit, nga mosha shumë e re, atëherë ne faktikisht kemi investuar në për të kesh për edhe 50 vite të ardhme në farë formë i bie. Edhe ne si shoqëri në tranzicion kemi kaluar për një faze, si që dimi ka qenë konsumerizmi më i vogël në një fazë ku jemi duke konsumuar në mënyrë ekstreme, posaçërisht plastikën, me këto veçërbimet, mega supermarketet, stilin e jetës, këto janë gjonat mira, por në tjetërën e duhet jetë në kujdeshëm që t'jemi edhe kështu friendly ndaj natyres. Një që fa me ndoni ju, për shembull, Shqipëria e tham, ka marrë një vendim që për Evropë, edhe për Evropë është kohë gjatë drastik, shumë rigoroz. Po. Që fa me ndoni se Kosova duhet bëjë në këtë rafsh? Në kuptimin e, hajde po themi, dikush, po e harton atje dikush një leqë. Ne unë vini nga Kaçani, ku ne thojmë, do të me shku të prek, do të me shku gradualisht, pas hapi, do të kemi një strategjit mirë fillt, do të konsultohem me komitetin e biznisit, shoqinë civile, që është një komponent shumë rëndësishme dhe shumë proaktive në Kosovë, gjithë e dini sigurisht, dhe po ashtu bashkëpunimi me organet vendimarse, qeverinë, dikasteret e ndryshme brenda qeverisë, po ashtu edhe duhet të konsultohemi edhe në bashkëtinë ndërkombëtare, se ne jemi tani pjesë e atij ekosistemit evropian. Megjithëse nuk kemi viza momentalisht, mirë po të gjitha ligjet që ne i bëjmë janë në sinkronizim me ato kornizat e bashkimit evropian, që është një gjë e mirë, mendoj. Natyrisht, ne duhet ta bëjmë atë strategjinë hap pas hapi, që të qëndrueshme, mos jetë drastike, graduale, po të jetë e suksesshme dhe ta kemi një synim dhe objektiv të qartë që fundi të jetë ashtu si dëshirojmë. Po besoj me një fushatë kozhe agresive të vetëdijsimit nëpër media, që do të ishte besoj. A e kishte me që iniciativë shumë e mirë, por në anën tjetër duhet të jetë komponenta e biznesit, por ashtu se duhet të financojnë këto biznese që do të humbin në këto sistemi, në këtë proces. Ta kemi atë çësjen e qëndrueshme, edhe ne si organizatë shoqëtare veçanërisht fokusohemi në atë që çdo gjë e cila bëhet ose në produkte të caktuara, për shembull do të mund të kishte thjemë kategorizim të produkteve të cilat do të mund të ishin me përmbajtje plastike, të cilat nuk i ekspozohen edhe shumë natyrës në farë formë, sikur se janë çeset e plastikës të markete që bëj përmendje. Le të themi që krejt kjo periudhë dhe për Shqipërinë dhe për vendet e tjera dhe për Kosovën edhe nga janari dhe nëse vetëm do të bëhet me pagesë është një periudhë tranzicioni edhe që siç e tham duhet kohë që edhe qytetari edhe biznesi edhe gjithkush me u ambientu le të themi me këto rregullat e reja. Sa kohë duhet me kalu le të themi për me pas atë rezultatin e parë në Shqipëria në këtë rast, Kosova më pas taj me hapat më të vogël. Shqipëria vetëm se i ka provu disë hapa konkret me një ullëzim administrativ një lirëcë dhe i kanë bëhë. Në di që në Shqipëri ka qenë edhe më përpara? Po, 3-4 mujë ka pas funksion, pas taj gradualisht inspekcioni e ka humbat vullnetin, nuk kanë shku me i kontrolu dhe ka pas një gjatësi të shkurt. Nëse bëti projekti mirë fillt, atëherë do
gjitha aktivitetet, gjitha ato komponentat kyqet këti projektit janë në sinkronizime komplet, ato strukturat cilat i përmendu më herët. Vullneti duhet jetë, vedia është ngritur, kurse non tjetër duhet kërë në bikqyrje. Atër është inspekcionit duhet jetë atje. Por në Shqipëri, dënimet janë shumë dhoja tani. Njerëz duhet kënë kujdes sepse ato dënime nuk janë dënime të leta. Sa e poshë është diku 7-8 euro një dënim disa aspekte. Po shohim si çfarë do të ndodhë. Do ta shohim si model faktikisht në Shqipëri nëse unë përzoj vëllezër shqiptar për te kufirit. Valon, kaq kishim kohë sot, sigurisht se do të kemi edhe raste tjera për të biseduar për tema tjera të rrugës ambientit nga organizata që ju vini, aktivitete pra Xhefi. Shumë faleminderit. Ju faleminderit. Faleminderit, ishte kënaqësi. Kalojmë një herë në studion e lajmeve për lajmet orës 8.